Republika Çeke është një mbështetëse e vazhdueshme dhe e sinqertë e integrimit evropian të Shqipërisë dhe të gjithë Ballkanit Perëndimor. Ne mbrojmë dhe avokatojmë për përparimin e shpejtë në rrugën e antarësimit në Bashkim Evropian. Megjithatë, mbështetja jonë për antarësimin në BE nuk është e pakushtuar. Ne besojmë fuqishmërisht se qasja jonë ndaj antarësimit duhet të drejtohet nga gatishmëria dhe nuk ka rrugë të shkurtra në dispozicion. Sigurimi i përshtatshmërisë së mjaftueshme për antarësim nuk është vetëm në interesin më të mirë të antarëve aktual, por është veçanërisht thelbësor për vendet aspirante si Shqipëria. Shqipëria luan një rol të rëndësishëm në luftën kundër ndikimit rus dhe meriton mbështetjen tonë. Në këtë kontekst, është veçanërisht e rëndësishme që Çekia dhe Shqipëria të jenë antarë të organizatës së traktatit të Atlantikut të Veriut dhe të punojnë së bashku si aleat dhe miqë.